Google, Facebook, Instagram e Twitter marrin masa drastike për koronavirusin. E gjithbota është në ankth dhe panik për shkak të koronavirusit, që ka prekur miliona persona dhe ka shkaktuar vdekjen e dhjetrave të tjerë. Ndërkohë që në media bëhet thirrje për të mbrojtur nga ky virus vdekjeprurës, në rrjetet sociale po qarkullojnë pretendime false në lidhje me kurat dhe teori të tjera të paprovuara të cilat mashtrojnë njerëzit. Facebook ka deklaruar se do të heqë të gjitha përmbajtjet me pretendime të reme ose teori konspirative që janë bërë nga organizatat kryesore globale të shëndetit dhe autoritetet lokale të shëndetit që mund të shkaktojnë dëm tek njerëzit që i besojnë ata. Shefi i shëndetësisë në Facebook tha se ky vendim lidhet me shpifjet që kanë të bëjnë me kurat e reme. Kompania gjithashtu po planifikon të rris projektet për të monitoruar edhe Instagramin, në të cilin gjithashtu po përhapet të tilla informacione. Shefi i shëndetësisë tha që përdoruesit që klikojnë në një hashtag në lidhje me koronavirusin, tani do të shërbehen me një informacion të besueshëm. Twitter dhe Google gjithashtu kanë rritur përpjekjet këtë javë për të udhëhequr përdoruesit e tyre për burime të verifikuara në lidhje me këtë temë.